Burim, masi pe njeh babën e Leos, kish bo mirë me shku me bo llaf me ta. Po Fito, unë nuk po përtoj me shku. Po s'po di çka mi thonë. Pse ashtu? Se po tutna mos po m'idhnohet Leo. S'po besoj, po edhe m'u idhnu do ditë dhe s'ka çka bon, pra pajtohet. Jo, Fito, jo. Me to nuk guzoj m'u idhnu. Po ku gjonë se o burrë? 3-4 ditë dhe i kalon. Edhe ashtu ashtu ti nuk je shok i ngushtë me ta pra? Fito, nuk është problemi aty. Po unë jam tu e majtë një ymyt që Leo ka me m'nimu te borxhi që e kom. Qysh mundet me t'nimu? Mos gabo me marrë pare apet, se ajo është hala ma i keq se ai. Jo, jo. Pare jo, po më ka thonë m'ja lon atij e ai do me mshel me ta. Po qysh po mundet me mshel ai, or ti? A, ty s'po di, vallaj. Qyre, ka dush bjeri, po pa i dhënë pare, s'mundesh me kry punë kurrë. Fito, unë nuk jem tu kqyr me bo matematika me ta, se tek e fundit e di që borxhi është borxh. Po, veç edhe në ditë mira mos prit. Valla, Fito, s'po di çka me thonë. Një për një keq jem blloku, po inshallah muj me gjetë naj zgjidhje. Atëherë, mos u kocit shumë. Po shko njëherë te baba Leos dhe kryma qatë punë. Edhe tani për borxh, ja bëjmë dyqysh. Po, Fito, po më vjen inati me shit një banesë se menjëherë e kisha kry me ta. Qysh me shit banesën, o hajvon? Ku ki me najt ti tani? Nuk po menoj ato që jem tu najt, Fito. Po e pata marrë një banesë une, para se me fillu ndërtimi. E tash gati u ka kry, për qato menova. Aha. Le banesën një, mos u ngut, se ajo që aty është. Po be Fit veç. S'di çka me bo, veç me dalë me jau kono, me vra ata pisa. Jo, jo, se bërllok e bësh sa ora. Ta kisha pas unë dikon me më folë, kurrë s'isha ngatrru me Leon. Po a pe sheh tash sa po më kushton. O vallai Fito edhe unë jam qasaj rruge. Nuk e duroj atë Betimin mo. Besom që ja ku marr inatin ma shumë se Fisit. Po Fisi o fëmijaq, o Burim. Mos me pas Betimin, as një ditë s'kish mund me mbijetu ai. Po Fito, po pikërisht për qeto unë jam tu të thonë. A bre nëna, po bash po m'jet marak edhe Leos m'ja dit mendimin. Vallai, sen s'më ka thonë, a? Pe di amon, t'ishim kon të tretë, shumë ma lehtë e kishna pas. Na kish nimu edhe ai neve. Po për qato une nuk po guzoj mu idhnu me Leon. Burim, shko ti te baba Leos. Kryma qat punën, si t'pajtona, p'ju im bashkë atyve laperave, kërkun vend s'pju lëm. S'dua t'luaj vet, unë te parku gëzohem shumë, kur shokët më vinë. S'dua t'luaj vet, unë te parku gëzohem shumë, Kur shokët më vijnë, është ma mirë kur luajmë së bashku, është ma mirë kur luajmë së bashku, është ma mirë kur luajmë së bashku. Xhaxhi, xhaxhi! A paske dalë me lujt a? Po. A, sa mirë. E banesën a qëtu e kini banesën a? Po, qaty. Uuu, sa banesën e mirë e pasket? Po, baci e ka ble të re. Baci? A, baci është shumë i mirë edhe është shumë punëtor. Po, unë e du shumë, gjithçka më blen. A, ani masi paska pare, duhet me të ble. He, he, qyr, Tuana, mos i trego kërkujt që jam këtu. Okej, s'ka problem. Okej, se une kum dal këtu te banesa mi kqyr do njerëz qysh po sillen. Okej? Okej. As bacit mos i trego se une po dal këtu mi kqyr do njerëz qysh po sillen. U kurgjo xhaxhi Polic. Okej? Okej. Ditën e mirë pra, Tuana. Aj. Hak me xhaxhin. Ha, qëtu Burimi pare sa dush, a neve borxh. He! Nuk shkon veç kështu, ta? Jën, më dëshprove pak, po s'prish punë. Ngom shoki. A mujna na dy mu kon shok, po mos me vejt për të kalumën. Po, more burrë qysh jo? Jo që naj sen, po edhe unë po du me harru të kalumën tame. Ani super, po mos tani se nuk të ves kurgjo. Okej, po, shihemi shoku. Hajde, shihemi. Hehe, vetë fakti që s'po kallzon ky kurgjo, për mua është boll. O, Ron, ku je bre? Qedrin, qysh je ti? Qe bre Ron mirë qëtu, si del liri. Ti ça i ke punët? Po mirë, valla. A, fillove në me punu a jo? Jo, valla, një herë alo. Po të më thonë mërë, që do koftë nevoja për punë, veç bama një tel? Jo, baver, ku punohet një muj ditë për 3-400 euro. S'do me thonë që i merr qaq rrogë, po së gut, ka edhe rroga ma të mira. Aver, ti e din që me ty i kom letrat çelë. Po bre bir. Edhe po të kallzoj që kom ra në kontakt me njonin, shumë mirë o ka marru. Po a, ani super mëre, po më vjen mirë. E, ça je tu punu ashtu? Me tonat, ça po na bjen nëpër dorë. Po edhe ish i fortë se kish lidhje nalt. A, paske ra në punë bash që ki qef ti vetë. A, u kënaqa bir. E kena kry një farë pune, 2000 copa për 3 ditë i kom shti në xhep. Haha, çfarë puna ashtu? A çka bona? Me qatë shokun de, e morëm një çikë të vogël, e majtëm pak edhe e lëshum. E, bire, sa fell i paske shti rrajt. A, s'ka shoku jem, ndryshe s'kapet leku këtu. Ja me vjedh, ja me të bardhën, ja me plaçkit. Ma bir ma, se ma mirë me fitu ma pak e me flejt ma shlirë. Ani bir, ti rri shlirë se ty ta ka lënë baba, a unë i kraj vëllai. Tung shoku jem se nuk kam kohë. Shihemi. Ciao. A është e mundur me kanë Roni me fisin kidnapim motrës Burimit a? Kja. Alo, zemër. Alo, Dren. Zemër, më fal, po është zotin, se nashta je idhnu me mu. Dren, nuk jam idhnu, po më ke mërzit shumë. Më fal, po besom që s'muj me duru atë majmun. Po qysh be Dren, po do me bo probleme me një hajn? A din sa poshtë po më qet edhe mu? Ki drejt, po nervozova. A e din çka mujnë me thonë për mu njerëz? Leje për zotin, po kum gabu. A po del te banesa, poshtë? S'e di. Nashta ma mirë është mos me dalë. Se dhe unë s'jam n'disponim të mirë edhe muj me gabu naj sen. Zemër të lutna. Hajde o idiot, hajde. Se nuk muj mi rezistu kërkesës tane. Hajde zemër, shihemi.